Mikë shpije, miku mirë, njeriu mirë, familje mirë, njeriu i rregullt. A ishte të dhemi? Dashemi që, ja, s'ti ishme. A, si kemi mësuar djetë gjithë? Në nga keq ka. Që ka, në, kërë e ke televizor. Kërë e keni takuar për herë të fundit? Ka kohë. A ne mirë pashem, jo jeni dhe boni punën tuaj, gjithë mirë. Si bashkë punëtor, si kolegë me ta? Nuk punë që prejme. Se e këm pas shumë mik e mërë shakto, se kisha makinën unë. E mërë shakto, e se shakje. E mërë shakto, e se shën divjak, e shkaj shumë e E këm pas si vla. Në të gjyshi e A tishtë e shprej ty e i që ka halë? Jo, si shprej, unë e këm pënu para 6 djetëve me ta 7 djetëve. A nuk e kështë takoma? Jo, unë këtu e takoj shë shvesh here me tjatin pisha kafe së të darkë. E kam pas shumë mik. E kam pas shumë mik e shumë vlla. I ke gjysh tash të s'ka probleme ai punë? Jo, jo. I ke gjysh kemi mikun tonë. Po le e pra dashur jo bulek. U hapitu. Kur do të ikë ngjarja? Për sa kohë e njihnit? Unë e kam punatin e mbesës tim. Po e njoh dhe ke punon. Në fjalë, kam pas kontakte kështu. A ka pas ishë? E shumë, shumë, absolutisht. E kështë të kujtë, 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 Një mëgjes i mrama. A kishte shpejt shqetësime? Jo, shqetësime nuk ishte. Po ishte... Më bandë të përshtypi që shumë, shumë ndeshëm, jashtë masë. Ishte në qërë, së ndeshëm, po nëndë në shpejtë. Sa të nëndë të në fëtë? Qa të nëndë të familje, se ju jenë të afrë dhe e kishin ndjera të... Presionin që është mirë kohë? Jo. Normal. Gjithë të nëndë. Edhe familja. Dhe të tërë dhe shodhe më shumë të përkërë, në hajtë së shumë, në delegati, në hajtë së shumë. Në gjikë dhe në tonë, normal. Po ti e këtë këshin bëllë konkretisht, si u shumë bëllë? Si ta gruaj atje, që e zbuluan? Të si... Po kishe... Ishe mbëllë këtë qyre, vetë si duhet edhe... Vajtën përse e hapën... Kështë hapën e zorë, si shumë thanë, nuk e di. Po gruaj, sa ko kishte që e kërkonte në telefon? Po më gjithë me imë si të shi ka një tijë. Që u hapë dhejë me zërë e gjithë në vërarë në kjerë. E kështë gjithë të këzë dhejë. Bashkë punëtor me të sa ko njeni? Jo, unë jem komëshive ti. Qënë me seve, qënë me kulturë, qënë me shkollë, qënë i papam. Kure takuat për herë fundit? Kemë shumë që s'kem takuat, se unë jam nga kure vjedi, a i ka pasa në durës me shpi. Pa kemi tjenë komëshi. Dhe... U që ditë më nëmë kësisi. E të qoat. Ka pas se dërë të madhe. Kaq. Falim dhe. E ka mami. Si e pritë të gjithë këtë Të ngjarje? Pa prit. Si e njëri të mirë. Kur e ishte taku për të fundit? Vjetë, ndasë. A ju ka thënë gjithë familje që pse e bëri këtë gjë, që farë këtë gruaja e vetë, fëmijët? Jo, asë njëri nuk këtë asë njëri. Kështë dhe i pa pritër. Qima, o qipë? Thank you.
Thank you.